Horoskopi ditor. 19 dhjetor 2023. Parashikimi i yjeve. Dashi. Ju keni shumë admirues të punës suaj ditët e sotme. Andaj njerëzit do të jenë të hapur ndaj ideve tuaja dhe roli juaj si lider do të respektohet shumë. Shumë informacione mund të shpërndahen nëpërmjet natyrës suaj me humor të mirë dhe personalitetit argëtues. Shijojeni. Demi Gjdollë i rutine e rejë lidur me karirën tuaj do tjetë shumë e sukseshme. Nëse dikush ka nevoj për një ndim që është jashtë dhe tyrave tuaja të zakonshme, bëhu një vullnetar për këtë punë. Një takim një rastësishëm do tjetë mjaft i favor shumë për ju, dërkaj shi do tjetë një kujdeshëm në vendimarjet me personat në mardënjët tuaja. Bina Komunikimi me të tjerët me të cilët të punoni është veçanërisht dhe sot shumë i rëndësishëm për të zbuluar se çdo gjë që thoni do të shkojë drejt veshëve të kolegëve të tuaj. Andaj sa i takon aspektit sentimental, sot do mund të merrni një propozim interesant. Që ndroni shumë të gatshëm emocionalisht në dhimbje me dhimbjet tuaja dhe në lidhje me marrëdhëniet. Gaforia. Ju mund të zgjënjeni sot nga të, të tjerët që të cilët mund të bëjnë edhe një punë të përcipt nga krau tjetër, të të ju edini e dini tërësisht se të qëfar duhet të bëni personalisht, komunikoni me këta njërës me mirë kuptim dhe jo me nervozizëm, rezistoj një dëshirës për të marë përsi për shumë gjyra një kosisht. Luani, tha shetem me të neveriqme që po përhapen mes kolegve tuaj do të pengojnë që tjeni shumë efektiv në vëndin tuaj profesional të punës. Bëni të pamundurën për të azidur situatën me qëtësi dhe diplomaci pa e përshkallëzuar dhe mëtej dramën. Kjo do thot të thotë që duhet jeni të kujdesshëm në lidhje dhe me vendimarrjet tuaja por nga krahu tjetër dhe me ideologjinë që keni në praktikat dhe polemikat profesionale. Virgjëresha. Sot ka shumë komunikim disjush dhe të tjerëve, por duket sikur nuk po arrini askund. Ju mund të largoheni nga një dialog i gjatë me shefin tuaj ende duke pyetur veten se çfarë ai apo ajo po, jo, po përpiqej që të komunikonte. Pyetë për përsëri nesër dhe deri atëherë ti do të kesh ndoshta edhe përgjigje në duhur në lidhje me vendimet që duhet të marrësh në angazhimet të tua. Peshoria, nëse ndiheni më të ngathët se përgjithsisht dhe të pakoordinuar në fushën e marrëdhënieve tuaja personale, pikërisht ndoshta edhe për ditën e sotme, por mos u shqetësoni shumë, ajo open zier në sipërfaqe disa modele sjelljesh si dhe në mënyrë që të bëheni më të vetëdijshëm se si duhet jeni me pa që gjëndru e shmërin të uaj në lidhje me sabotimin e disa mardënjëve të uajet më pashme. Akrepi, sot është dita për të menduar për të njohur pak më shumë veten akoma dhe më mirën dhe nëse mardënjë juaj aktuale duket se povuan ose mërni këtë si shenjë dështimi. për kundra zi trajtojnë ja të si një mundësi për të folur dhe për të kuptuar më thellë partnerin ose partnerin të uaj. Shqetari, Mendja juaj ka të ngjarë të kthehet prapa dhe mbrapa në çdo drejtim, duke bërë që të jetë më e vështirë për ju për të përqendruar në çdo gjë që ka të bëjë me punën tuaj. Qëndroni larg kafeinës ose sheqerit të rënd ditët e sotme. Përndryshe, kjo vorbull mendore do vetëm situata të cilat mund tjenë të të disfavorshme dhe të prokejsojnë për ju. Brici api Dikush ka të njërë të u paraqes një plan alternativ, sot dhe në fakt mund që të largoj nga ekuilibri të gjithë lidhjen me karjerën tuaj. Blidh një më shumë fakte dhe informacione por mos në nshkrua një asë Siguroni që të reflektoni mbi këto ide për paraste të, të veproni. Nga krau tjetër dhe tjeni shumë të vëmonë shumë në lidhje me veprimet të cilat mund këtë të bëjnë me personat tuaj të afert. Mos ndikoni emocionalisht në familjet tuaja. Ujori. Produktiviteti juaj është i lartë dhe marrëdhëniet juaja me njerëzit me të cilët komunikoni në një kapacitet pune janë fenomenale. Çdo gjë që dëshironi të arrini sot brenda mundësive tuaja kryesisht falë ndihmës dhe mbështetjes së këshillave të atyre të cilët ndodhen në rrethin tuaj profesional ndër personal por dhe shoqëror do të jetë e mundur. Peshqit Mos u mbështesni tek të tjerët sot, ai shumë sa normalisht do mos harroni se njerëzit e tjerë nuk kanë gjasa që të jenë thellësisht në perceptimin kur bëhet fjalë për detyrat në vendin profesional të punës. Nëse dëshironi që të keni një punë ashtu siç duhet, atëherë ju duhet ta bëni vetë me forcat tuaja. Ky është parashikimi dhe për shenjën tuaj sot.